Aktori që do të interpretoj rolin e Fatmir Haklajt në filmin që ka për subjekt ngjarjet tragjike të Tropojës së viteve 1990-2000 me titullin Haklaj, ka kaluar filtrin e Interpolit dhe sipas ekspertizës së tyre, ai ka një ngjashmëri në masën 86% me të. Filmi do të mbrijë shumë shpejt me 4 seri. Filmi Hollywood do të ketë si protagonist Fatmir Haklajn dhe familjen e tij, ndërsa roli kryesor në këtë film ai i Fatmirit do të luhet nga doktor Jurgen Malaj. Ky i fundit ka një ngjashmëri të madhe me Fatmir Haklajn dhe kjo është vërtetuar edhe nga programi kompjuterik antropologjik FHN që përdoret nga Interpol për raste të veçanta. Sipas programit, ngjashmëria fizike e Fatmirit dhe doktor Jurgenit rezulton në masën 86%. Në këto 4 seri pritet të tregohet realiteti i hidhur shqiptar i atyre viteve, si dhe lufta e përgjakshme për hakmarrjen ndërmjet fiseve shqiptare e nxitur nga politika. Doktor Jurgen Malaj bën pjesë në bashkësinë e njerëzve më të besuar dhe më me ndikim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kontinentin evropian. Ai shihet si një lider dhe personalitet i ardhmes, ku natyrisht spikat kultura e tij e gjerë perëndimore. Gjithashtu doktori shquhet për inteligjencën, aftësitë e tij organizative dhe komunikative, si dhe për aktivitetin e tij politik dhe atdhëtar kudo në botë. Doktor Jurgen Malaj ka qenë qysh herët aktiv, ku fillimisht si student ka qenë kryetari i Aleancës Kombëtare të Studentëve Elit, e më pas si kryetari i organizatës ndërkombëtare World Albania Congress. Kjo është edhe arsyeja kryesore pse Hollywood dhe pala shqiptare në projekt këmbgul për pjesëmarrjen në film të Jurgen Malajt, për shkak se figura e tij e fuqishme ndërkombëtare dhe tepër e kompletuar në çdo aspekt krijon premisa për një film tepër të suksesshëm. Interesi shqiptarëve për këtë film është i madh, për shkak të mbindjeshmërisë që ende ka si histori, ngjarja tragjike e gjakmarrjes në Bajramcurin e viteve 90 dhe jo vetëm.